Robert Ramani për Jarovic, shansi për Gjilanin, Jarovic, kung fu Jarovic. Topi mbetur në zonë, Jarovic! Është gol, realizon Gjilani, minuta 70 ja Ferizajt, por Senad Jarovic rihap sfidën, minuta 70. Edi Bashës. Harkimi nga Basha, rrezik mund të jetë 1-0. Debutim dhe gol. Dyfishohet shpejt, Robert Ramani me harkimin drejt zonës Jarovic! 2 me 1 shënon Gjilani. Kale, Elton Kale me harkimin e rrezikshëm goditja një Senad Jarovic. Harkimi i lartë. Drejt Jarovic goditja. E Jarovic është. Sokshiku, tani Basha. Harkon në drejtim të Jarovic dhe 2-0. Senad Jarovic dhe Gjilani avancon në 2-0. Harkimi i rrezikshëm goditja me kokë. Ekipi Gjilanas. Çfarë pjese e dytë ajo? Edhe një top i gjatë i Roganovic në kundërhyrje të palejuar. Shkon para Jarovic. Jarovic goditja përsëri është ai. A po shohim këta pasim në qendër të zonës dhe 1-0 Minuta e një Jarovic, i saktë pasimi te Basa, kjo mund të jetë e rrezikshme. Basa, lëvizjet e tij Jarovic. Thaçi. Goditja, a topi është në rrjetë, 2 me 1. Shënë është Topallaj edhe Neziri, shtatlarti Sena. Në qendër vjen ndërhyrja E më pas tjetër mundësi për Taipi me pasimin te Ibrahimi. Harkimi mirë, Jarovic në zonë, mundësia për të, Jarovic 3-0. 87, mbërrin edhe goli i tretë, realizon Senad. Si ishte i shqetësuar deri në fund, edhe kur skuadra po avanconte 2-0. Prençi por gabon, ja hapet mundësia këtu për uh, golin e tretë të skuadrës së Gjilanit, harkimi në Jarovic dhe tre. Diskutabile kjo situatë, megjithatë Armen Thaçi tenton goditjen është bllokuar. Jarovic, Senad Jarovic e kalon edhe portierin dhe 0 me 1. E pjesës së parë super veprim këtu nga Jarovic, cili e kaloi edhe Kenan Haxhihamzën duke arritur që të realizojë në mes të Prishtinës së Re dhe Ferizajt. Ja tani Jarovic, Senad Jarovic gjuan 1-0. Më në fund zhbllokohet sfida në Klinë. Elton Bas. Ua. Morina, pasimi për Armen Thaçin e kthen ai në qendër çfarë goli i bukur. Marr vendimin e duhur, nuk provon goditjen e ktheu në qendër. Kombinim i mirë këtu Thaçi, Morina ja rasti për Jarovic 1-0. Skifterët. Pasimi i mirë aty nga Morina dhe realizon. Mundësi për goditje, vazhdon Morina. Morina, krosimi në zonë, Morina, e kjo është mundësia. Shit. Mundësia për Gjilanin, Jarovic gjuan perfekt dhe në Jarovic 2-0. I madh për uh, Prishtinën sezonin e kaluar ishin ndeshjet si mysafire. Tani një mundësi e artë për Gjilanin, por përsëri nuk vjen shënimi. E pa fat skuadra e trajnerit Nuhi. Kombinimi. Harkimi drejt zonës të Jarovic. E kthen mbrapa goditja! Gjilani në epërsi 2-1 rezultati shënon. Ha, çfarë goli! Jo, me të kthyer në lojë Senad Jarovic, asistimi.